që ta kuptojmë të gjithë shtetasit, me qënë se ne ishim në luft me Greqin, të gjithë pronat e shqiptarve atje u morën nga shteti. Kemi pronat të cilat ju vë sekuestro po. Në vitin 1920 pas shpaljes së luftës, po. Midis dy vëndë. Po. Ato prona, pas miratimit të aktit, filluan të zhblokohe. Shumica e tyre, jo të gjitha, po shumica e tyre, ka qenë prona të pjestarve të minoritetit etnik grek. Mirë po, pasi filloi zhblokimi i tyre, regjimi komunist, në përmjet shoqërive komisionere që kishte ngritur, u mirte në mënyrë të dhunshme këtyre pronarve, prokura, dhe pasi i përftonte këto prona, i administronte për llogarit të vetë ose i tjetërsonte, duke u dhënë shpërblime të pa përfilshme. Pala greke u njoftua për këto politik dhe riblokon rehabilitimin e këtyre pronave. Por, pas viteve 90, në rrugë gjyqësore, di raste konkrete që u janë rikthyer procedurave dhe kanë fituar pronat e tyre, siç mund të ketë edhe disa të tjerë që ende nuk i kanë përfituar. Kjo është kategoria e parë. E 1940-s është një numër që atëherë nuk i kalon të 200 raste. Në një kohë që disa, qoftë me shoqëritë komisionare, janë rehabilituar, disa në mënyrë individuale, nuk e di se është situata sot, besoj se Ministria Jashtme duhet të ketë një tablo shumë konkrete të këtyre gjërave. Tani vim tek pronat e sekuestruara në vitin 1945 dhe në vazhdim. Këto nuk kanë lidhje me ligjin e luftës. Këto janë 1937 në Mosgaboj plus 200 vendime të gjykatës ushtarake, që kanë lidhje me individ të veçantë, të cilët gjatë periudhës së luftës nuk kishin mbajtur qëndrimin antifashist që e qartë.